Ne kemi bërë shpesh gjatë tre viteve të para të transmetimit këtij programi që her pas here programet u akushtojmë nënave. Gjës tonë më të shtrenjtë, dashurisë tonë më të madhe. Por ndërkohë, përveç se me statusin nëna, të ftuarat që kam sonte në program, janë nënat e tre prej futbolistëve më të dashur të kombëtares shqiptare të futbollit. Në fakt, ky program regjistrohet një nat para ndeshjes Shqipëri-Çeki, të shumë pritur nga të gjithë ne, nga gjithë mbarë Shqiptaria, dhe do donim që të ishim një augur i mirë dhe në fund të këtij programi, pasi ju të keni shijuar edhe ndeshjen, do doja shumë që të gëzonim me fitore, por edhe një rezultat pozitiv do të ishte realisht shumë i dashur për ne. Ndaj, me këto emocione miq, dëshiroj ta nis këtë program dhe duke përshëndetur të gjitha nënat që kanë djemt futbolist, të gjitha që na ndjekin dhe që bashkë me programin ton ndjekin edhe çunat e tyre anëmban botës në suksesin që ata duan të bëjnë në këtë sport kaq popullor, në këtë sport kaq të dashur për të gjithë. Më lejoni miq të filloj prezantimin e tre prej tyre, por jam e sigurt që të treja përfaqësojnë të gjitha nënat e futbollistëve dhe veçanërisht të kombëtares shqiptare të futbollit. Jam e nderuar miq të kem sonte në program Blerina Broja. Mbrëma miq të gjitha. Të zonjë nderuar, nën e Armando Brojës. Mirëseri dhe Blerin. Mirëseri gjitha, faleminderit shumë për emisionin. Kënaqësia është zakonshme prezenca juaj sot në studio. Shumë faleminderit. Kënaqësia është e imja. Emocionet do të jenë të forta sonte, por do t'i përballojmë së bashku. Ju jeni nëna të forta, gra të forta, nëna çunash të fortë mbi të gjitha. Miqtë mi, kam nderin të kem sonte përsëri në programin e ardhmja është vajzë Adelina Strakosha. Faleminderit. Zonjë nderuar. E bukurë dheut. Faleminderit. Është nëna e Tomas Strakoshës. Mirëseerdhe dashur. Mirëseerdhe Gjeta. Kënaqësi e madhe prezenca jote në studio sonte. Ju falenderoj shumë për ftesën dhe ishte kënaqësi. Ju uroj kombëtares suksese. Inshallah jemi. Inshallah me fitore. Inshallah jemi shans. Faleminderit. Faleminderit. Miqtë mi, përsëri kam nderin të kem një zonjë të nderuar sonte në ardhmë jashtë vajzë. Është nëna e Qazim Laçit, Nafi Laçi. Mirëseerdhe dashur me këtë pozitivitetin tënd, me këtë të qeshurën që realisht duhet të jetë në fytyrën e nënave, pa diskutim. Faleminderit shumë për ftesën që më keni bërë dhe uroj sukses e kombëtares nesër. Inshallah. Një rezultat pozitiv.